Mirëdita, fëmi. Sot është enjte dhe ne kemi 2 orë matematik, 2 orë kurrikul mësjedhje dhe 1 orë kërcim. Në matematik ne kemi gjetjen e një pjese të një madhësie dhe gjetjen e pjesës së një grupi. Të dyja këto temat kanë shumë lidhje me njëra tjetrën. Dhe e gjithë tema e sotme, pra e gjithë mësimi i sotëm, ka lidhje me gjetjen e pjesës së një numri. Mësimet janë në faqen 82 dhe 83. Nga mësimi i kaluar, ne mësuam se si të gjenim gjysmën e një numri, 1/2 e gjashtës. Dhe mësuesja ju tha që 1/2 e gjashtës është e barabartë me 6 pjestim për 2, që bëjnë 3. Pra, 6-ta do të pjestohet me 2. Dhe do na japi 3. Pra, gjysma e gjashtës është 3. Dhe ja u paraqita edhe me figura, ku vizatuam 6 rrethorë, dhe ndam për gjysmë në 2 pjesë. Gjysma e gjashtës është 3. Dhe kështu mund të gjenim gjysmën e çdo numri. Por 1/3 e gjashtës, si mendoni ju, me sa është e barabartë? Meqense 1/2 e gjashtës e gjenim duke pjestuar 6-ën me 2, tani 6-ën do ta pjestojmë me 3. Pra, 6 elemente do t'i ndajmë në 3 pjesë dhe vetëm njëra pjesë. Pra, 6 elemente do t'i ndajmë në 3 pjesë. 1, 2, 3. Njëra pjesë ka 2. Pra, 6 pjestim për 3 bëjnë 2. Po 1/3 e 18-ës. Me sa është e barabartë? Për një herë, ju duhet ju vëjë mendja 18 pjestim për 3. Pra përgjigja juaj është 18 pjestim për 3. Kujtoni tabelën e shumëzimit, pra cili është ai numër që kur pjestohet, më falni, cili është ai numër që kur shumëzohet me 3 na jep 18, sepse ne kemi thënë që shumëzimi është anasjellta e pjestimit, ose pjestimi është e kundërta e shumëzimit. Pra, 6 shumëzim për 3 bëjnë 18. Shohim tek libri. Kemi 1/2 e gjashtës që bëjnë 3. Po 1/3 e gjashtës, pra 1/3 është ndarë në 3 pjesë dhe ne kemi 2. Në fakt, figura këtu në libër nuk korespondon me barazimet. Kur themi 1/2 e gjashtës bëjnë 3, është fjala me figurën e dytë. Dhe kur themi 1/3 e gjashtës, lidhet me figurën e parë. Po 1/4 e tetës, pra kemi 8 elemente, të cilat do t'i ndajmë në 4 pjesë. 1, 2, 3, 4. Pra 8 pjestim për 4 bëjnë 2. Ushtrimi 1 pikërisht bëhet si shembull që dha më lart, ku ju do të pjestoni numrin e plot me emëruesin e thyesës që është përpara. Pra 4 pjestim për 4, 16 pjestim për 4 e kështu me radhë. Në ushtrimin 2 është e njëjta gjë, por me situata të ndryshme. Pra do gjeni 1/2 e 40-s, do të pjestoni 40-ën me 2. 36-ën me 2, 27-ën me 3 dhe kështu me radhë. Ushtrimin 3 ka një situatë problemore. Teuta ka një litar që është 48 cm i gjatë. Sa cm i gjatë do të ishte secila pjesë, nëse ajo do të ndante për gjysmë litarin? Pra, i gjithë litari është 48 cm. Ajo do të ndante për gjysmë. Kur themi për gjysmë, do të thot 48
pjestim për 2. Ose, ne do të gjejmë 1 të dytën e 28-ës. Dhe ju besoj, e mbani mend pjestimin. 28 pjestim për 2. Është e barabart. Cili është ai numër që kur shumëzohet me 2 na jep 4? 2 pra. 2 shumëzim për 2, 4. 4 minus 4, 0. Ulim 8-ën. Cili është ai numër që kur shumëzohet me 2 na jep 8? 4. Sepse 4 shumëzim për 2, 8. 8 minus 8, 0. Pra, gjysma e 28-ës është 24 cm. Detyra B, pra pika B të kushtrimi 3, thot, sa cm litar do të priste ajo nëse do të priste 1/3 e litarit? Atëhere, edhe njëheri kthehemi situatës. Litari ishte 28 cm i gjatë. Ne na duhet tani që ta ndajmë në 3 pjesë, pra 48 pjestim për 3. Ne po gjejmë 1/3 e 28-ës. Pra cili është ai numër që kur shumëzohet me 3 na jep 4 ose më pak se 4? 1 pra. 1 herë 3, 3. 4 minus 3, 1, ulim 8-ën. Cili është ai numër që kur shumëzohet me 3 na jep 18? 6. 6 herë 3, 18, 0. Pra, nëse ajo do të priste 1/3 e litarit, do të priste 16 cm. Sa cm është 1/4 e litarit? Këtë po lë ta gjeni vetë ju. Ushtrimi 4 ç'tregon, ç'kupton me thyesën 2/3. Pra, autori na ka bërë një pyetje, ç'kuptojmë ne me thyesën 2/3? E kemi marrë që në fillim njohurit e thyesës 2/3 tregon një objekt që është ndarë në 3 pjesë dhe ne kemi marrë ose kemi ngjyrosur ose kemi ngrënë 2 të sa prej saj. Pra, mësuesja ka një picë të cilën e ndau në 3 pjesë dhe po konsumon 2/3 e picës. Pra, ky është kuptimi i thyesës 2/3. Sa është 2/3 e 15-ës? Pra, 2/3 e 15-ës. Nga sa tha më lartë, ju mësuat që për të gjetur 1/3 e 15-ës, ne vepronim duke pjestuar 15-ën me 3. Por këtu kemi 2 pjesë. Pra, 15 pjestim për 3. Ne dim që bëjmë 5, njëra pjesë, po duhen 2, atëherë shumëzim për 2. Pra, 15-ën e pjestojmë me 3 dhe hersin e shumëzojmë me 2. 15 pjestim për 3, 5. Shumëzim për 2, barës 10. Pra, në qoftë se ne kemi 15, 5, 5, 5. 2 pjesët e saj janë 10. Pra, 2/3 e 15-ës është 10. Si mund të gjesh 3/4 e 20-ës? Atëherë mbani mend si u tha mësuesja, 40 pjestim për 4 dhe hersi që del e shumëzojmë me 3. Shumëzim për 3. Veprimet do t'i kryeni vetë. Ushtrimi, më falni, mësimi 6.8, gjetja e pjesës së një grupi është më i thjeshtë. Pasi këtu në e më paraqitur disa objekte, disa figura. Dhe ju do të plotësoni ato duke i ndarë, do të plotësoni fjalitë mungesore. Në ushtrimi 1, 1/2 e makinave është, sa makina janë njërë? 1, 2, 3,
4, 5, 6. Pra, 1 e 2 e 6 është genius e sa janë. 1 e 3 e 6, pra, njëherë do të ndani në 2, njëherë do të ndani në 3 pjesë. Po kështu me bicikletat, me makinat dhe me grupin e njerëzve. Unë ju rekomandoj që për lehtësi ju mund të përdorni kokrat e fasuleve ose objekte të tjera të vogla, kopsa, karamele, objekte të tjera të vogla që u gjenden në shtëpi. Pasi të përfundoni plotësimin e librit, kalojmë tek fleta e punës. Në ushtrimin 1, në faqen 78 dhe 79, në ushtrimin 1, na e paraqitur disa çokolata. Ju do të gjeni, në fillimisht, ju do të numroni në sa pjesë janë ndarë, edhe çokolata në figurën e parë, ku lidhen të gjitha këto barazimet poshtë saj, dhe çokolata dhe në sa pjesë është ndarë çokolata e dytë, dhe do të plotësoni barazimet poshtë saj, dhe e treta po kështu. Ndërsa në ushtrimin 2 do ta gjeni direkt se sa është 1/3 e treshit, 1/4 e katrës e kështu me radhë. Ndërsa në faqen tjetër, përsëri ju janë paraqitur disa vizatime, disa objekte, disa sende, disa kafsh, shpend, dhe ju do të gjeni 1/2, 1/3, 1/4, 1/5, pra duke i pjestuar këtë grup me 4, 5, 3, aq sa ua kërkon numrori thyesor. Punë të mbarë. Mirë dita, fëmi. Jo pa qëllim, mësimin e sotëm e nisa me këtë kërcim. Duke parë se si valzojnë, dhe duke u rrotulluar kaq bukur, lind pyetja, ç'është valzimi? Valzimi është një formë arti që kryhet me lëvizjet e trupit, si pas një ritmi. Në përmjet valzimit, ne shprejmë anën shpirtrore, bashkëveprimin me partnerin. Valzimet i kemi të disa kategorive. Kemi valzimet të gëzueshme, valzimet të shpejta, vals, tango, salsa, hip-hop e plot valzimet të tjera. Po si lindi valzimi? Pikërisht, kjo është tema e mësimit të sotëm, historiku i valsit. Që në lashtësi, përpara se të zhvillohej qytetërimi, valzimi u bë pjesë e kulturës njerëzore, dhe ai demonstrohej në ceremoni të ndryshme, në rituale, në festime dhe argëtime. Valzimi i sallonit është një kulturë më vete. Valsi është valzimi që lindi në fillim të shekullit të 18 në Gjermani. Më pas u përhap në Francë, Angli dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por çdo të thot vals? Vals do të thot valzim me rrotullim, siç po rrotullohen këto çifte dhe po interpretojnë kaq bukur valsin. Fillimisht, valsi nuk pëlqehej nga shtresat e larta të shoqërisë, pra pikërisht në ato shtresa ku valzimin e kryenin në përsallone. Nuk pëlqehej sepse ishte çudi që një burr dhe një grua të valzonin kaq pranë njëri tjetrit. Por zhvillim të madh, valsi mori nga dy kompozitorë austriak, Lanner
dhe Strauss. Që atëherë, valsi u quajt mbreti kërcimit. A i vazhdon të quajt edhe sot. Çdo vit të ri, në Vjen, zhvillohet koncerti i madh i vitit të ri, ku vendi që pikërisht mori zhvillim valsi dhe për nder të tij, ky koncert zhvillohet në Vjen. Po ju lutem ta shijoni deri në fund këtë kërcim. Njëkohësisht, mësuesja do t'ju porositë që tani në kushtet në të cilat ne po zhvillojmë aktivitetin ton, pra brenda në shtëpi, është mirë që ju ta ushtroni me pjesëtarët e familjes vallëzimin e valsit. Më besoni se do të ndiheni shumë më mirë. Në lëndën e kurikulës me zgjedhje, si te mësimi, ne kemi kolazhin në natyrë, një mjedis, një natyrë të bukur, sidomos tani që jemi në stinën e pranverës. Këtë natyrë ju mund të paraqisnim në përmjet vizatimit, në përmjet kolazhit, në përmjet një poezie. Pra, unë do t'ju lë të lirë në përmjet një këngë të bukur. Unë do t'ju lë të lirë që juve të paraqisni ashtu si që ndjeni, çfarë ju mungon në këto ditë nga natyra, çfarë kemi diskutuar ne, çfarë i bën mirë shëndetit, dhe të gjitha këto paraqitini në një flet A4 me vizatime, me kolazhe, me mjete të ndryshme, për të paraqitur natyrën ashtu si që doni ju, ashtu si që ndjeni ju. Urime, suksese dhe punë të mbarë.